Kapitulli i gjyqtarëve dhe prokurorëve të cilët nuk kalojnë procesin e vettingut nuk mbyllet me aq. Ministria e Drejtësisë paralajmëroi se pas procesit të rivlerësimit, pritet të nisë faza e ndëshkimit. Mbase gjyqtarë që kanë dhënë vijojnë të japin vendime të tilla si ky i fundit, mendojnë se do ja hedhin thjesht duke ikur nga sistemi. Por jo. Pas vettingut është rradha e ndëshkimeve për të gjithë. Sepse vettingu nuk është thjesht pastrimi i llumit nga Pallati i Drejtësisë, por mjeti për të garantuar një sistem drejtësie që të bëj drejtësi. Për të gjithë dhe pa dallim. Zëvendës ministri Toni Gogu ju referua rastit të gjyqtares Eril Laçela, e cila ka liruar nga burgu një shtetas të akuzuar për vrasja. Ky shkelës i ligjit. Dyheri arrestuar nga policia në harkun kohor të pak muajve. Lihet përsëri në shtëpi nga gjykata, fal gjyqtares Eril Laçela, e cila nuk e ka për herë të parë shfaqje në një pozicion të jetë shqetësues në raport me ligjin. Gjë për të cilën ka qenë edhe më parë subjekti inspektimit të Këshillit Lartë të Drejtësisë. Sot, Ministria e Drejtësisë i ka kërkuar Inspektoratit të Këshillit Lartë të Drejtësisë me shumë urgjencë të fillojë hetimin për veprimet e gjyqtares në lidhje me rastin. Numri 2 i Ministrisë së Drejtësisë njoftoi se për gjyqtaren në fjalë do i propozohet KLD-s edhe shkarkimi i saj nëse verifikohen shkeljet.